Ndërmarrja tregtare Petar Euro në festën e vitit të ri. Çdo gjë në një vend, për fëmijët dhe të rriturit. Garderob kualitative, bluza, fanela, pajisje për fëmijë. Ndërmarrja tregtare Petar në qendër të qytetit. Ejani dhe gëzoni veten dhe të dashurit tuaj me mallrat e prodhuesve të njohur. Ndërmarrja tregtare Petar Bujanoci.